Pas 4 ditësh përpjekje është bërë e mundur shuarja e plotë e vatrës së zjarrit në landfillin e Bushatit, duke rikthyer situatën në normalitet dhe duke eliminuar rrezikun për përhapje të mëtejshme. Në operacion u angazhuan strukturat vendore, shërbimi zjarrfikës si dhe stafet teknike të landfillit, të cilët punuan në mënyrë të koordinuar për izolimin e zonës dhe neutralizimin e flakëve. Prej 4 ditësh vazhdojmë punën në landfillin e Bushatit për shuarjen e zjarrit, i cili ndodhi në datën 19 prill të vitit 2026. Është bërë një punë e madhe gjatë 24 orëve dhe sot arritëm të mbyllim të gjithë problematikën e zjarrit në landfillin e Bushatit. Kemi kryer një bashkëpunim të ngushtë me Bashkinë e Vaut Dejës dhe me disa subjekte private që na u përgjigjën për ndihmë për të punuar në mbylljen sa më shpejt të problematikës. Zjarri ndodhi në një ditë me kushte atmosferike jo normale, pasi ka qenë një erë shumë e fortë dhe ndonëse u zbatua protokolli i rasteve kur ndodhin zjarret, shfrytëzojmë rastin t'i kërkojmë ndjesë gjithë banorëve të zonës që janë prekur nga të ndryshime të situatës të ajrit në këtë moment. Dua t'ju shpreh një falënderim Bashkisë së Vaut Dejës, sektorit zjarrfikës që u përgjigjën menjëherë për mbylljen e situatës dhe firmave private, subjekteve private që na u përgjigjën me mjete për ta mbyllur në një kohë të shkurtër. Në orën 18 është ba e mujtur kapsulimi i zjarrit, vatrës së fundit të zjarrit. Falenderojmë të gjithë forcat e zjarrfikëses, Vau Dejës, Shkodër, Lezhë, Kamzë dhe Tiranë, që kanë bërë të pamujtun për me ba shuarjen e zjarrit. Falenderojmë edhe forcat e policisë që na kanë ardhur në ndihmë këto 4 ditë non-stop, edhe çdo kompani private që është ofru për shërbim punëtorësh, kamiona dhe eskavator. Drejtori i kompanisë së mirëmbajtjes së landfillit tha se pamjet janë depozituar në organet kompetente edhe po vijojnë hetimet, ndërsa duket se zjarri nuk ka qenë i qëllimshëm. Që në momentin e parë të rënies së zjarrit, jemi vënë në kontakt me institucionet shtetërore, kemi vënë në dispozicion gjithë dokumentacionin përkatës të shoqërisë dhe pamjet filmike të landfillit. Deri aktualisht nuk kemi kuptuar që të ketë zjarrvënie të qëllimshme. Jemi në kontakt me institucionet e drejtësisë për gjithë situatën dhe jemi në dispozicion të tyre për të sqaruar gjithë problematikën e kësaj situate. Ndërkohë, autoritetet bëjnë me dije se situata do të vijojë të monitorohet në mënyrë të vazhdueshme për të shmangur çdo riaktivizim të mundshëm të vatrave të zjarrit.